Pushteti Komunal i Prishtinës dhe Open Data Kosova prezantuan edhe një bashkëpunim tjetër në fushën e prokurimit publik. Nënkryetari i Komunës së Prishtinës, Muhedin Nushi, shpalosi detajet e këtij bashkëpunimi. Më thonë si dije se është kriju me i mbështet qeverit, dhe gjithat qeverit, për merit transparencën e kontraktimit dhe për të lejuar analiza më të thella të dhënave kontraktuese nga një gamë e gjërë e përdoruesve. Këtu më transparencë më radikale se sa kjo, implementim më standard i të dhënave se sa kjo, nuk ka kërkun, do me thonë. Kjo është ai thuja se kulmi praktikisht i transparencës në sektorin e prokurimit, ku mendoj se edhe ju të gjithë gazetarët, ojë që tjera cilat e monitorojnë transparencën në nivel të komunës dhe posaçërisht atë të prokurimit, mund të rrishni të gjitha të dhëna dhe të bëni analizat të më të tjeshme. Drejtoresha e Open Data Kosova Blerta Thaçi tha se Komuna e Prishtinës është institucioni i parë në vend dhe rajon që e zbaton këtë standard. Kemi te kalu vetëm hapin e të dhënave në formatin e hapur, po kemi marë edhe standardin ndërkomtar i cili quhet Open Contracting Data Standards, i cili është një standard ndërkomtar që neve na mundëson në të ardhmen pas pasurimit me të dhëna të këti loje, të jemi të krahasuar shumë edhe me vendet e tjera ndërkomtare të cilat i hapin këto të dhëna. Platforma Kontratat e Hapura mundëson sigurimin e konkurencës së drejtë në mes të operatorëve ekonomikë.